Këshilli i Sigurimit i Organizatës së Kombeve të Bashkuara diskutoi për Kosovën për herë të fundit këtë vit. Diskutimi që zgjati 2 orë gjysmë filloi me fjalimin e Zahir Tanini, i dërguar i sekretarit të përgjithshëm të OKB-s në Kosovë dhe shefi UNIKU-t, i cili tha se zgjedhjet e fundit në Kosovë sollën ndryshimin më signifikant të ndodhur në 12 vitet e fundit. Sipas Zahir Tanini, zgjedhësit i dhanë votën kandidatëve jo konvencional, vizionet e të cilëve nuk janë të njëjta me ato të udhëheqësve të mëparshëm. Ministri i Jashtëm Ivica Dačić tha se marrëdhëniet Kosovë-Serbi nuk kanë asnjë përmirësim. Ai foli për të drejtat e mohuara të serbëve pas shpalljes së pavarësisë nga Kosova dhe tha se marrëveshja e Brukselit e nënshkruar 60 vjet më parë nuk ka patur sukses në zbatim, duke shtuar se Serbia është e gatshme që të vazhdojë bisedimet që nesër nëse plotësohen kushtet. Dačić tha gjithashtu se nuk është e drejtë që Shtetet e Bashkuara dhe Mbretëria e Bashkuar t'ju kërkojnë vendeve të tjera të njohin pavarësinë e Kosovës dhe nga ana tjetër i kërkojnë Serbisë të ndalojë fushatën për kthimin mbrapsht të njojeve të Kosovës. Ministri i Jashtëm serb, duke folur për zgjedhjet në Kosovë, tha se ato janë përdorur kundër serbëve dhe se Albin Kurti ka si synim krijimin e Shqipërisë së Madhe. Dačić foli dhe për rrezikun e luftëtarëve të ISIS të kthyer në Kosovë, që sipas tij janë 250 në numër dhe përbëjnë rrezik jo vetëm për rajonin, por për gjithë Europën. Përfaqësuesja e Kosovës, Vlora Çitaku, duke folur për situatën pas zgjedhore, tha se Kosova po përjeton rilindjen e shpresës dhe se brezi i ri në Kosovë përmes votës ka nisur të shkruajë të ardhmen. Fëmijët kosovarë, tha ajo, po rriten me heronjë të rinj.